Idiotizmi i BDI-s nuk po ka fund. Amoraliteti politik i tyre është bërë virtut dhe përditshmëri e tyre. Akuzat e tyre për komunën e Dolnenit janë të pa baza dhe idiotesk. Njoftojmë opinionin se Partia Demokratike Shqiptare në raundin e dytë ka përkrahur kandidatin e BDI-s për komunën e Dolnenit. Këtë e flasin edhe argumentet dhe votat e kandidatit të vetëm shqiptar të raundit parë, Sevgan Ibrahimovski, dhe ati të kandidatit të BDI-s, Bajramovski, kanë qenë gjithsej 3.800 votë. Aq, kandidati BDI-s dje në raundin e ditë edhe i fitoj. Andaj, BDI nuk është parti që duhet të akuzoj PDSH-n për këtë gjë. BDI duhet të japë sqarim si lejoj që të rriten 1.000 vota të kandidatit Maqedonas në komunën e Dolnenit. BDI është parti që duhet të jep përgjigje të shumta për shqiptarët. Ata janë që votojnë për VMR-n. Pse votuan për VMR-n në Lubeten? 400 vota. Në Saraj, 2.000 vota. Pse deshët ta pengoni fitoren e PDSH-s në Struk, duke sjellur 1.000 policë, njësi speciale që terrorizonin qytetarët shqiptarë në Struk? Pse pritet me mjetet e qeverisë, ku bëni pjesë edhe ju, kriminelin dhe vrasësin e shqiptarëve Tarçulovski? Këto dhe shumë pyetje e tjera duhet t'i sqaroni shqiptarë. Ju jeni ata që duhet t'jepni llogari. Nëse ka ndonjë që voton për VMR-n, është BDI-ja, e askush tjetër. Edhe ana sjelltës, VMR-ja voton për BDI-n, siç ishte rasti në Tetov dhe Gostivar. Andaj lutem përfund mos na infektoni me kësi lloj prostitucioni politik të juajin dhe mos na shisni moral. Nuk e ka pas Alsati. Ja është televizioni shtetëror MTV-ja, merë një video dhe ta shefni se kandidati jonë Sevgan Ibrahimi e ka mbështet publikisht kandidatin e BDI-s dhe kjo tregohet edhe me vota. Votat e djeshme tregojnë se nëse e merni dhe krahasoni rezultatin e raundit parë dhe votat e kandidatëve të partive politike thonë shqiptare që kanë ngaruar në komunën e Dolnenit, gjithsej janë 3.800. Kandidati BDI-s atë vota i ka. BDI-ja duhet të jep sqarim pse lejoi dietë që 1.000 vota të shtohen kandidatit VMR-s në komunën e Dolnenit. Kjo është dyshojm një lojë shitur vetë nga ana e BDI-s. Dhe tani, për të ambullu këtë tradhti të mbrendshme dhe qytetarëve të Dolnenit, mundohen që të akuzojnë diku tjetër pa bazë, pa pas asnjë fakt. Jemi mësuar me BDI-n, kjo nuk është lojë e parë që e kam bërë, ishte një të gjë ndodhi në Tetov dhe Gostivar, ku VMR-ja për krahi BDI-n dhe në kuadrë të kësaj edhe i fitoj këto di komuna BDI-ja, dhe tani si duket del në shesh pazari që e kam pas në Dolnen, me VMR-n.